Kryeministri Edi Rama dhe ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri Silvio Gonzato po mbajnë sot një konferencë të përbashkët për shtyp në ambientet e kryeministrisë, një ditë pasi Brukseli publikoi progres raportin për Shqipërinë për vitin 2025. Gonzato i dorëzoi kreut të qeverisë progres raportin së bashku me disa udhëzime ku Shqipëria duke të fokusohet për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Raporti i këtij viti publikohet në një moment të rëndësishëm për integrimin e Shqipërisë në BE. 5 nga 6 kapitull janë hapur dhe po punohet për hapjen e grup kapitullit të fundit. E gjithë kjo është arritur me shpejtësi të jashtëzakonshme dhe dua të përgëzoj autoritetet shqiptare për këtë rezultat të shkëlqyer. Tani duhet të shfrytëzojmë këtë mundësi unike, pasi po hym në një fazë vendimtare. Është një fazë ku do të testohet vullneti dhe aftësia e Shqipërisë për të përafruar me standardet e legjislacionin e BE-s, theksoi Gonzato. Ai tha se duhet vëmendje te piketat e ndërmjetme që çdo vend aspirant duhet të plotësoj, duke i vënë theksin tek fushat ku ka ngjecje. Pa përmbushjen e tyre nuk mund të mbyllet as provizorisht asnjë kapitull tjetër. Raporti është faktik dhe i gjithëpërfshirës. Shpresojmë që të lexohet dhe vlerësohet sepse jep meriton aty ku duhet dhe thekson fushat ku ka ngjecje, shtoi Gonzato. Pasi ja dorëzoi kreut të qeverisë raportin, Gonzato njoftoi se më vonë do takohet me ministren e punëve të jashtme Elisa Spiropali për të diskutuar raportin, më pas me shoqërinë civile dhe më pas me kryetarin e kuvendit dhe presidentin. Ndërsa Shqipëria pret që të mbyll negociatat me BE-n brenda 2026-s, Brukseli me publikimin e progres raportit jep një situatë më të zynë për antarësimin në BE. Komisioni Evropian e kritikon së pari Shqipërinë për garantimin e barazisë në zgjedhje, duke marrë copy-paste gjetjet e Odir për zgjedhjet e 11 majit dhe duke ngritur shqetësimin se partia në pushtet ka abuzuar me administratën publike në shërbim të interesave partijake. Komisioni Evropian i kërkon mazhorancës se duhet të ulet së bashku me opozitën për një reformë gjithëpërfshirëse. Komisioni Evropian është i shqetësuar për qeverinë Rama 4 për sa i përket ndërhyrjes së tij në largimet masive me apo pa dorëheqje të punonjësve nga të gjithë nivelet drejtuese në bashkitë e qeverisura nga e majta. Problematike mbetet edhe transparenca e ekzekutivit, ndërkohë për të disa të invit të radhazi. SPAK vion të mbetet e vlerësuara pa kushte në raportet ndërkombëtare monitoruese, ndërsa gjykatat në Shqipëri, KE ishte të kërcënuara nga ndërhyrja politike.